Në Maqedoninë e Veriut, nga data 25 deri më 27 maj, organizua aksion humanitar për të ndihmuar refugjatët nga Ukraina, që qëndrojnë në vendin tonë. Organizator të këtij aksioni ishin zëvendës avokati i popullit Jovan Andonovski, së bashku me ambasadën Ukrainës në Maqedoninë e Veriut dhe shoqatën ukrainasve në Maqedoninë e Veriut. Sot gjatë një konference për media, Andonovski tha se qëllimi i këtij aksioni ishte që të ndihmohen qytetarët ukrainas, që janë në vështirësi dhe kanë ardhur vetëm me një thesende personale. Pasi siç tha ai, mezi ja dorën të mbledhin në valën e luftës që Rusia po bën ndaj Ukrainës. Doku ku imat potreba. Ajo që morëm si informacion nga ambasada Ukrainës dhe shoqata Ukrainës në Maqedoninë e Veriut ishte se këta persona po përballen me një sër problemesh si akomodimi, mjetet e pamjaftueshme që i kanë në dispozicion dhe për këtë arsye u inkurajuam që të organizojmë këtë aksion, që t'i ofrojmë mjete që kanë më së shumti nevojë, siç është ushqimi, veshmbathja, vitamina, mjete higjienike. Zëvendës avokati i popullit theksoi se problemet e qytetarëve ukrainas janë shumë serioze, sepse kanë probleme me statusin aktual në vend, respektivisht nuk kanë mundësi të hyjnë në tregun e punës dhe kështu nuk mund të fitojnë të ardhura. Roman Buka, zëvendës ambasadori i Ukrainës, falënderoi për ndihmën dhe mbështetjen ndaj refugjatëve ukrainas, ndërsa theksoi se vendi ynë është një vend i vogël por me zemër të mëdha. Jemi shumë të lumtur që njerëzit e vendit tuaj mbështesin fuqimisht vendin ton, Ukraina si tan. Në këtë kohë të vështirë në cilën një luftë të mërshme ka nisur prej 4 muajsh në Ukrainë. Të gjitha llojet e mbështetjes janë të mirëseardhura, andaj ju jemi mirënjohës të gjithëve. Ju thoni se jeni një vend i vogël, por ne gjithmonë përgjigjemi se kemi zemra të mëdha dhe kjo situatë tregon se miq të vërtet shihen në kohë të vështira. Dhe shpresoj që ky aksion si pjesë e mbështetjes së plotë të ukrainasve në Maqedoninë e Veriut do të vazhdojë. Nga shoqata e ukrainasve informuan se së bashku me ambasadën e Ukrainës në vend, kanë arritur të dërgojnë 14 kamion me ndihmë humanitare, ndërsa apeloi se ndihma të tilla duhet të vazhdojnë edhe më tej. Aktualisht në Maqedoninë e Veriut janë raportuar rreth 300 refugjat nga Ukraina që kanë certifikata zyrtare, të akomoduar me të afërm apo miq. Mes tyre ka fëmijë të vegjël, por edhe të rritur që kanë nevojë për ndihmë sociale dhe shëndetësore. Ndërkaq zëvendës avokati i popullit tha se ka persona që nuk janë fare të regjistruar dhe që ndrojnë në bazë të qendrimit turistik në vend dhe sipas disa informacioneve jo zyrtare, janë gjithsej rreth 1000 ukrainas. Organizatorët u bën thirrje autoriteteve shtetërore që të zgjidhin sa më shpejt statusin e refugjatëve nga Ukraina, në mënyrë që të kenë akses në tregun e punës, kujdesin shëndetësor, arsimim. Kjo çështje, thot Andonovski, nuk duhet të zgjidhet me marrëveshje bilaterale mes dy vendeve, por duhet të zgjidhet me vendim të ekzekutivit.